Po këtu qenë ka super. Edhe më kishin thënë, shko aty nuk o shërja se është mirë, po s'ja kisha ven veshin. Plus që këtu qenë ka super. E super. Për zotin. Sinqerisht. Hajde. Hajde vla, hajde, hajde. O, shoku. Mos u fute e ca si pyka në mes të drurit t'i këshu? Ka myrë më shumë se që duhet, ja të tëri qem një qik. Ashtë. Mos zëtri, se këshu qekje si tenda djeli, dhe... Ku shi më vla, qa do si hy këshu? Shiko si ben si këta të rëndësishmi të kërë. Ure ngella u me të bërë, me të bërë, me të bo. O të të bëj ty si rëndësishëm. Po, edhe ngellesh ose se është çudi, gjëra që ndodhin janë. Ah, mirë, okej. Vla, do na thush kush je, çfarë do, pse ke ardhur, ku po shko? Ha? Po tër kjo fizarmonik këtu ti mua do më takosh të parën, si e besi. Zakonisht i bim ne fizarmonikës, jo me mra fizarmonika mu. Më kupto, kështu? Po, kjo është fizarmonike veçant, em i bje, em të bje. Gëzojmë vla këtu Beskallaku. Kurse unë jam fonsi, kam pasion muzikën, kurse në kohë të lirë dalë gjej breshka dhe bëj komente negative. Fonsi, a? Fonsi. Mfaj, mosia i fonsi këtë despasito, fonsi! Jo, largë tutje, unë jam fons popullor shqiptar. Okej, fons popullor shqiptar, po si është kjo, mirë, okej, për breshkat, ja ke ngen dalësh për breshka, po kjo komente negative, jenë nga ta që futesh edhe bën komente negative në Instagrame? Po dhe gjo, se unë vërtet bëj komente negative, po nuk i bëj të liga, i bëj të mira. Ola, je i vetëmi person që më ka rastis një jetë që të thuash bëj komente negative të mirë. Si është kjo? Koment negativ i mirë. Po ja, për shembul, futem aty në fototende për zotin, kur del si femër edhe komentoj, o besi sa budala që je. Valo la, po, ku është e mira këtu? O besi sa budala që je, të rëndë të mira. Mirë, Fonci, bravo. Po, me këtë punë merësh vazhdimisht, e? Tërë ditën e ditës, dalë marë telefonin edhe gjumoj wireless në për shkolla, në për dyqane. Po, edhe vetëm bënë komente negative në për fotot e tjerve. Yrë një qikë se të bera një ndërë, yrë. O, notification në Instagram. O, besi, o flori. Ta kam beru. Ti me këte adrese, rosh, rosh, Fonci. Fonci! Fonci! Rosh. Ure, po këj dyti që më shkru, qa florire, aja është si kokë domate. Edhe ata unë e kam berë. Kam shumë adresa unë nëri. Unë kam aj shumë adresa sa ndonje rynë për fototende dhe zire me vetën me komente. I përgjigjesh vetës? Po. Nga njërë adresë në adresë tjetër? Të tjetër. Gjitë adresa tua janë? Gjitë, kam janë 150. 150 adresa? 150, po. O vla, po... Kam edhe 30 inaktive që si hapë me. O vla, mirë, në regullë, po, a nuk e pun tjetër, o vla, që së të dele keqa me njerëzit që arrinë, njerëzit që ecin, njerëzit që punojnë? Pa, ma, në kur u bajnë, ata bajnë si punojnë. Të kisha dhe unë kohën e atyre, e do isha berë më i mirë se ata, po, unë s'kam kohë. Po, mirë, o vla, po, pëse, po, që e keni këtë vrerë, o vla, që komentoni negativisht ke fotot e tjerve? Po, qërë të komentoj, gjera të mira, ti pëse e të foto ti? Do më dhe, e kam unë fajnë që e të foto? Ti e ke fajnë që e të foto. Unë e kam fajnë që e të foto. Unë jam publik i thjesht, komentoj qërë të dua. Oke, ja, nuk ka faj. Nuk ke faj ti fonë, që fajnë e kam unë që rije dhe vras mëndjen, se që ka ky që ka komentu mu negativisht. A kupto? U mërzit. Dërko që fonë si... Me zigje 500 lek me pikë kafe në mëngjesit, edhe shko me wireless faljas ke lokali lagjes, edhe stresohem unë pasaj. Po sigurisht, o me qartë të meresh, qartë të bajtë, të pjashash, unë shikoj punën time, nuk merem unë me ato gjerare. Se nuk je dru, do më thëmë. Jo, absolutisht special. Po mirë, kësaj së fizarmonikës i bje? Po së dit i bje të themë të drejtën. E kam... Po për që e mbajnë, vla? E kam rekuizit, kotë ma kalen babaj.
Onzi, și qyrshet ka lënë fizarmonikën, se ka nga ata përshemë që babai ka lënë edhe thjesht lopën ose gomarin më shpije dhe du i kishe varë lopën ose gomarin, du i kishe varë tu për para teje. Edhe po të më kishte lënë lopën dhe gomarin, do ju binja. O, po. Ashu, mirë, si mund t'i pjesh gomarit, më Fonsi? Me fizarmonik, bam! Bravo, Fonsi, Fonsi! Atjerë, të lutem, se kam një kujnë me Sarën. Do futesh me 150 komente, ti komentosh vetëm negativisht. Direkt. Po, po gjomu. Unë them shqyqyr me doli puna. Okej, okay, shumë dakord. Do t'jap vllajot 100 megabajt. Falas, vetëm ti shkrush Sarës komente negative. Po i gjo. Më thuaj. Mos ma shaj PM-in. Jo. Do komento vetëm, o Sara, o budala me brirë. Okej, okay, shumë mirë, bravo. Po tjetër... Tash, un kam qef të shaj dhe motrën dhe vllajën e Kosherës. Do ju thuash të hyn e ti shaj unë qande? Do t'i shashë? Po. Po, kur shke pun, luj derën. Unë do luj Fonsin, ato t'lujnë motrën e vla. Hajde, Fonsajt. Hajde, t'kjeshim vla. Hajde, t'kjeshim vla. Hajde, t'kjeshim vla.